Kryetari i komunës së Gjilanit, Lutfi Haziri, i shoqëruar nga bashkëpunëtorët, ka pritur sot në takim pune drejtorin e Bankës Botërore për Kosovë dhe Maqedoninë Veriore, Marko Montovanelli. Në takim u bisedua për programet që Banka Botërore i ka në Gjilan në mbështetje për eficiencën e energjisë, për disa objekte publike, programet në arsim dhe programe tjera, ndërsa programi më i madh është ai për sigurimin e ujit të pishëm. Ndjetit jam nga zakonisht e lumë të për një mështetje dhe besem, por projekti kërësor është zhidhja e problemit ujtë të pishëm për periudha fatgjate, për cilën Banka Botnore dhe qeveria e jonë, qeveria Republikës, po punojnë nga zakonisht shumë për t'i dhoni zhidhje për fundimtore. Drejtori i Bankës Botërore për Kosovë dhe Maqedoninë Veriore, Marko Montovanelli, është zotuar për mbështetje për Gjilanin në sigurimin e ujit të pishëm. Thank you, Mr. Mayor. It's a pleasure for us to be here in Gjilan today. Faleminderit, është shumë kënaqësi që të jemi sot këtu mysafir të kryetarit të komunës të Gjilan. Shpresojmë të kthehemi bashkë në këtë vend pas kësaj vizite. Kur me disa aktivitete konkrete të cilat mendojmë ti përkrahim, si për Bankë Botërore, edhe që lidhen me këtë region, me këtë hapësirë. The priorities. Kryetari prioritet mbetet zgjidhjet të lidhur me menaxhimin e ujrave dhe menaxhimin e mjedisit, ndihma në bujqësi, eficienca energjisë. Dhe këto të gjitha janë cekur si prioritete edhe në punën e Bankës Botërore në zyrën e Prishtinë, zyrën e Kosovë. Ne shpresojmë si zyre që do të krijojmë ndryshime, do të cilëm ndryshime në nivel lokal, ndikime pozitive në jetën e qytetarit. Ndryshe, si pas kryetarit Haziri dhe drejtorit të BB-s Montovanelli, shuma e kostos ende nuk është e ditur, mirë po do të bëjnë publike sa po të bëhet.